Një pallat i cili ka tepër probleme, ka tepër çarje të tij, do ta shohim edhe përmes pamjeve të drejtpërdrejta, madje thuhet se është ndarë në shkrisur pra në dy pjesë pallati. Osman Stafa, ku ndodhesh? Për shëndetje Nisida, unë ndodhem në Shkallnur të Durrësit. Për ballë me, pra me enë është një pallat 10 katësh, i cili është ndarë tepër tepra. Edhe nga ana pjesë e mbrapa e pallatit, kjo vi ndarëse që u shikoni nga pamjet është më së dukshme dhe shqetësuese për banorët. Edhe pas 2 ditësh që ka rënë tërmeti i fuqishëm 5.8 ballësh i shkallës Richter, banorët vazhdojnë të jenë të alarmuar dhe të shqetësuar, madje ka edhe banorë të cilët në këtë zonë nuk kanë qëndruar në shtëpitë e tyre mbrëmjen e djeshme. Pra në mejet ndodhet një zonjë, është një banuese në këtë pallat, e cila do të na flasë për përjetimet që ajo ka pasur nga tërmeti i rënëve 2 ditë më parë, por edhe për situatën e tanishme. Zonjë, përshëndetje. Përshëndetje, zotëria, është në avini. Si është situata dhe gjendja juaj të momente? Si që shini dhe vetë, e shumë shumë e pasigurt. Kemi dy nesë kemi bërë si gjumi. Tani ju e kini parë më mirë tani edhe po e shini se si ky palatë duhet të ekzistojnë apo jo. Tani, ky është pallati që prej kohësh që kanë qenë këta zotrit këtu, e kanë pasur për 5-6 kate. Tani, si mbas asaj që kanë menduar edhe nga, janë ndihmuar dhe nga të tjerët, e kanë bërë 10 kaqe. Tani, kati i fundit është bërë për bën 3-4 vjetë që na ka bërë, dhe me them, me probleme mendore. Gjithë kohën po bën 3-4 vjetë vetëm ndërtime dhe Osman, në çfarë kati banon zhurma zonja? si për nesh. Banorët poshtë, Në ata çfarë kati tjerë. banon juve? Ne banojmë katin e tretë banim. Ka patur dëmtime banesa brenda Dhe të kurim neve kuçkave? na ndijen çdo gjë zhurmat gjelartë se ata punojnë orar pa orar. Po, cilat janë dëmtimet që ka bërë tërmeti në shtëpinë tuaj? Ai ka bërë në përcepat e dyrve, në përcepat e dyrve, në më thënë në hanët kryesore, që mbajnë peshën e palatit. I kanë krisje të gjitha. Po të doni, ajde i shikoni brenda dhe besoni që rri ky njeri, jeton ky njeri me, ky sikur edhe një tërmet, dhe me thënë afërsisht 5-6 balësht, qameti, jo më shumë, ky nuk mban me. Ky do rrëzohet se ky çdo lëkundje të vogël që bën tani këto ditët, do të thënë këto 24 orët e fundit pas lëkundjeve të mëdha, ky ne rrim brenda, ky bën do tronditet i gjithë. Do të thënë sikur dhe hera të fryj gjande ma than nga jugu, këtu ky pallat tronditet. Ne nuk rrim dot, ne rrim kem kështu dhe u bubu, u dalim jashtë te balkoni. E po pushon, hym brenda. S'kemi ku të shkojmë. Jemi pa makina, jemi pa njerëz, jemi të vetëm, jemi pensionista. Në kë jetoni juve? Unë jetoj vetëm këtu. Fëmija më ka ikë dhe nuk më merr dot sipas kushteve që ka bota. Po ku keni kaluar 2 netët e pas Unë tërmetit? edhe jashtë, edhe gjysmët brenda. Vinja brenda, diljam jashtë. Vinja brenda, diljam jashtë. Kemi flitur, dhe me thënë, deri vonë një lartë këtu një sipër një baroshë, të gjithë ikën pasaj, pa ngren e papir, kush me ilaçe, si që din, dhe me thënë, gjithë këtu janë pensionista, dhe nuk mori njeri mas të thoshte që, o po ku po rrim, që po bem, ku do shkojmë, ku do futemi brenda. Futëshim brenda gërmadhe, nga do që shkojmë gërmadhe. Mirë që nga qëndruar dhe pak dritat, as ngren, as pir, që do benim? Sa të filonin të gatuanim, të hanim, u bubu, filonte. Do me thënë dridhja, të rënditja e palatit. Dilim jashtë, hyni brenda. Ne jemi me stres, unë i kam ilaçe tani aty pa pirë, se gjithë natën kam qenë pa gjumë. E vetme, jam. Aty, siguri njëri të interesojët, nuk kemi pas të na vi, të na shikoj e si e përjetuat këto dy netë, se kjo që nuk gje e pakt. Ashtu, palati duket që është i pa banushëm, ne nuk dalim dot, ne nisimi, dyrt kemi lënë hapur, çdo gjë e hapur, ande këteja, si i thonë, se jemi të pasigurt. Dalim jashtë, rrim sa rrim, hymë brenda, po me shumë frikë. Unë jam shumë e sekletosur, dhe me thënë, këto dy netë dhe jam pa gjumë. Nuk e di se si do shkojnë, Si jemi do ja njështë bëni në vazhdim? Dhe. Si do ja bëni në vazhdim?
Ne nuk kemi menduar asnjë gjë. Ne s'dim nga të shkojmë, jemi të qorentuar shumë dhe nuk e di se çdo bëjnë këta, domethënë edhe këta nuk na kanë ardhur na shikojnë që kanë ngritur këtë pallat, të thonë që ej, si jeni, si e keni kaluar, çka psuar ky pallat. As gjykundja se çdo kur njerëz, na ka hart njëri. S'dim ku të shkojmë. Jemi të stresuar, jemi të, domethënë, të lodhur shumë. Megjithë nga edhe nga jeta, po edhe ky tërmeti na bëri që ne nuk shtyhemi dot më drejt, më thën. Po. Unë do t'i kërkoj dhe një operatori të fokusoj planet e çarjes që ka psuar kjo ndërtesë. Në fakt janë realisht shqetësuese për banorët që jetojnë këtu për shkak se çarja nis që nga themeli i kësaj ndërtese dhe vazhdon deri në katin e 10 të saj dhe po ashtu kjo ndarje, pra kjo çarje vazhdon edhe në përgjatë gjithë pjesës dhe del pas kësaj ndërtese që i ka shqetësuar jashtëzakonisht banorët. Nga vëzhgimet që kanë bërë në këtë zonë, kjo problematikë më rezulton edhe në disa pallate të tjera, të cilat pallatet janë ndarë në mes, në vi vertikale. Në fakt situata duket të mjaft shqetësuese dhe problematike për banorët, siç e than edhe zonja, por edhe nga komunikime që kanë pasur me banorët të tjerë, pjesa psikologjike, pjesa e ankthit ka qenë shumë e rëndë. Kujtoj edhe pjesa problematike që është kaluar mbrëm e një tërmeti, pra që ishte një lajm i rrem që do të binte, që i ka shqetësuar jashtëzakonisht banorët dhe edhe pas orës 1 të mesnatës ata kanë qëndruar jashtë. Këtë e kam të konfirmuar nga banorët të kësaj zone që kam komunikuar pak më parë. Në fakt situata e përsëris është mjaft shqetësuese edhe 2 ditë pas tërmetit, flas për pjesën e dëmtimeve në banesa, në ndërtesa, në shtëpi private apo edhe pallate dhe në fakt pas 2 ditësh banorët më thonë që nga emergjenca civile të paktën këtë zonë ka qenë shumë të pakta komunikimet me organet kompetente. Osman, faleminderit shumë për raportimin. Faleminderit.